Unë besoj që fjala e ministrit për Komunitete dhe Kthim në mbledhjen e fundit të Qeverisë së Republikës së Kosovës mbi trysninë e tmerrshme që po bëhet mbi serbët e Kosovës nga Beogradi që patjetër ta votojnë Listën Serbe dhe askë tjetër dhe masat që po i ndërmerr Serbia duke i përcjellë edhe rrjetet sociale të secilit zyrtar shtetëror, të secilës figurë publike, të secilit politikan serb që ndonjëherë ndokund ka garuar, me të vërtetë janë alarmuese. Dhe këtë lloj terrori që po e bën Beogradi zyrtar mbi serbët e Kosovës, e kemi të dëshmuar prej vetë ankesave të serbëve të Kosovës. Kjo është një fenomen i cili ka marrë përmasa të mëdha dhe të thella si asnjëherë më parë në këto vitet prej se unë jam kryeministër. Pra kurrë nuk ka pas kaq shumë trysni nga Beogradi, kërcënime, frikësime, shantazhe, shkëputje të mjeteve të ndryshme financiare ose të çfarëdo mbështetje që ata kanë marrë nga Serbia ndonjëherë me kushtëzimin që të rreshtohen, thuse bëhet fjalë për ushtri në kohë lufte, në radhët e listës serbe. Në anën tjetër, ju e dini që Serbia mundohet që vazhdimisht të ketë elemente të saj, nëpërmjet së cilës dëshiron të krijojë dualizma shtetëror brenda territorit tonë të Republikës, sa i përket funksionimit të institucioneve, sa i përket shërbimeve publike dhe natyrisht që ato janë veprime ilegale në shtetin tonë të pavarur. Republika Demokratike dhe Parlamentare e Kosovës, si shtet sovran, i ka të ndara pushtetet, ne jemi ekzekutivi, fatkeqësisht legjislativi nuk është funksional, për shkak se do të kemi zgjedhje, por gjyqësori dhe prokuroria vendosin dhe veprojnë në mënyrë të pavarur, po ato e kanë mbështetjen e plotë të Qeverisë së Republikës së Kosovës për çkado që nevojitet për ta mbrojtur sundimin e ligjit dhe zbatimin e tij të plotë pa dallim. Kjo nuk ka të bëjë me etninë e asnjë qytetari që ndalohet, kjo ka të bëjë me dyshimet mbi veprimet e tyre. Blerim Muka prej Raport 24. Jo më parë na do kartele kemi shkep gardianët e natyrës. Mirë po deri tash sa herë kemi raportue për djegje apo mbeturina, policia ka thonë zjarrfiksat. Unë jo më parë kisha një rast te parku i qytetit në rrugën Isa Kastrati, Vaska, rreth 2 metra ishte në zebra. E thirra policinë, tha thirr inspektorat. Pa thash kjo ka nxonë komplet rrugën. Sa është serioze kjo iniciativa që keni bo përmes Ministrisë Brendshme, se vazhdimisht po esret po djegët një orë, përmes asaj orë mund të më djeg me hektar, policia the thirri zjarrfiksat. Tash unë kisha vaskën, komplet 2 metra, i kishte nxonë zebrat, policia më thesh ke thirr inspektorat.